Sigurisht që shumë surprizues në përprisin votimin edhe kur dëgjuam fjalimin e kryetares së kuvendit, po kur ajo hipi zbriti për të dalë te foltorja, menduam të bënte atë bilancin statistikor që ka bërë çdo herë ajo dhe Gramoz Rushi përpara saj, që dinin fillim sesionit dhe fund sesionit, thoshim miratuam kaq ligje dhe aq ligje dhe bënë dhe një thirrje standarde për konsensus dhe dialog. Kur u lexua fjalia që ka vendosur të largohem dhe dërhiqem, hapëm gjithë syt, edhe ai që hapi më shumë syt ishte ministri i Brendshëm Tauland Balla. Mendon se ishte një vendim i marrë në mënyrë, mund të themi, vetë individuale, pa u konsultuar edhe me eksponentë të rëndësishëm të Partisë Socialiste, në një kohë që gjatë fjalimit të saj tha që unë po dërhiqem pas 3 vitesh nga drejtimi i parlamentit për motive shëndetësore. Pra, e citoi edhe motivin kryesor sepse po largohet. Është një motiv që është i pamundur të verifikohet pa në këtë fazë të ngjarjes, por që ishte surprizues për shumë kënd në sallë, përfshirë dhe eksponent lartë të Partisë Socialiste, ishte se u duk nga reagimi se si njerëzit vënë në pikë pyetje vetë na dëgjuam apo jo mirë, nënë si reaguan dhe shkuan e përshëndetën, ndërkohë që sigurisht që besoj që është një vendim i konsultuar shumë mirë të paktën me kryetarin e Partisë Socialiste, nuk besoj që Zoja Nikolla ja ka komunikuar përmes ekranit dhe kryeministrit, dhe dyshoj që edhe me ministrin për marrëdhënie me parlamentin për shkak detyrës që Zonja Spiropali ka. Ose të paktën reagimi i Zonjës Spiropali në parlament ishte një reagim shumë i qetë, shumë i natyrshëm, sikur dinte çfarë po ndodhte. Ndërkohë që sa i takon motivit për arsye shëndetësore, sigurisht Zoja Nikolla është një njerëz i cili ka drejt të ndjehet i lodhur, njëri që është gjë më natyrshme të ndodhë të ketë një që e bën të pamundur të kryejë një funksion. Ajo që është fakt është se Zoja Nikolla nuk është se ka shfaqur gjatë detyrës së saj kohët e fundit ndonjë po themi pa aftësi shëndetësore apo ndonjë rëndesë shëndetësore.